vetëm liron e banesin, merë një senet, dil një jashtë, ose vina ju qeso me dhunë me forca policore. Deri në ora 2, veç po avytet ora 2, edhe një 4-5 minuta, edhe vinë baja gje me forca policore, ku ta dione me qka, me qfar forca i kanë ata, vinë e të nëzero me dhunë, ku me shkuone, ku me dalone. Nuk po thamë që si alë shëjkit banesë, letë ma jetë qelësin, e tjetërës, unë në vend kom e dalë për i kësajna. Në vend kom e liru, veç zgjidhje në letë ma banë. A më krejt pas zgjidhje, veç kapisanet edhe fëmin del, jo, nuk pranoj, ose kom e dalë më mytë. Letë a morën veç bota, si një familje dëshmorit, e shduki komuna e Drenosit, krye Ramiz Ladrovsi me bashkëpuntor të vetë. Bota letë a mërë veç, që unë e zgjidhja vetëme, unë kam bejtë që kja. S'kam tjetër zgjidhja. Katerori trullë, gjoja thiren, që ne i kam dhonë, komuna, po këtu vishë dizinformatat komunës janë. Unë kanë shti me nëzirë një plan të shpis, e din, e që e do në tokën komune, drejtori urbanizmit e Gani Halilej që në veçanti po më kërcënan e dina i fort mirë qëpar kërcënimesh e din edhe plus kisha u bo antari komisionit këto për urdhën ekzekutim të banesës me armën largu me dhun edhe plus krejtë shërbimet e këta baja gjithë në gargojnë edhe me shpenzime vinë 4 persona ti nxerrin senet jashtë edhe nuk dhon përgjegjësi kur gjë te një familje dëshmorit. Shkov na ka vra, na ka plagos, besave edhe tjera, edhe moralin e ka marrë, po ta shqiptari vjen a ngrej zhag. Pse ka bo fuqin me gjak dëshmorve? Unë i dhash kapota, i dhash burrin dëshmor, plak të qikës që s'po mu i shërej që 20 vjetë. Shka mi dhonë më kësoj toke. Këtas po janë gjendje një zid, një vend bane mu ma bon. Nëse vdojnë më ardhë më mytë, letë vinë letë o mysin. Sa nuk bëhet që ti vjenë Ramiz Ladrovsi me bashkëpuntor të vetë, me drejtor të urbanizmit e Gani Halili e kota dio në kush është ato, se s'lejojnë asë me shku me pranu, letë i merë dë pluma, ma zi se shkavës në banë. Edhe letë vjenë, letë në avëronë, musë më kam e dherë tjetër, patrokitë, për një vend banem. Ju më vendosë si gruë dëshmorit me status dëshmorit. Henë, rrejtë që to, ja, përsa ku nuk u konet përcaktu në kur gjo, mi kanë thonë qelëcat, henë që të banesë rre, je gru dëshmorit nuk u zonë kërkush më ardhë me qitë jashtë. Ta është vetë komuna, po më kërcënohet, po thetë vina që e së më zhagë jashtë. Ku më kërku zgjidhje, ku më libë zgjidhje. Po asë që kanë pranu me folë, se të kishin pranu me folë, gjysat kështet. Po asë pranu me folë s'kanë. Para një viti, i ku më shku kryetarit në shpe. Në zyres po më pranan. Në shua 16 vendime. Vendime nuk është i orientuar dajnë në një personi të veçanta apo në një grupit të caktuar, por ka të bëjë me zbatimin e ligjit, sa të që mund tjetë i dhemshëm, qëtë për persona specifik apo familjarë të ndryshëm, qëfshin ata të dëshmurë apo atë minoritarë. Ndërsa osaj përket qështë që jo thatë, mund të konfirmoj që kryetari Ladrovsi ka takuar në disa nga ata persona dhe u ka ofruar që të ndimoj të ndërtoj shtëpit e tyre në vendin ose në fshatin për nga ta vinë, por ata nuk kanë pranuar të ndërtoj shtëpi. Me gjithë ata nuk kanë pranuar.